Shqiptarët kanë qenë shpesh të ftuar në këtë qendër kulturore për të bërë shfaqje, mysafiri kësaj radhe është i njohur për publikun. Aktori Enver Petrovci ka jetuar në kryeqytetin e Serbisë deri në vitin 1994, dikur nuk janë dashur festivalet për të duar trokitur nga publiku. Fansat e Petrovcit nuk mungojnë në Beograd, por tani ai u theq me pasardhësit nga Prishtina e Tirana në shfaqjen e tij që personifikon gjitha përsjatjet e shumë popujve në Ballkan, heroizmat dhe tradhtit. Disa edhe artisti e ka vështirë me dhënë dashuri në një kohë kur ka gjarpri, kur atmosfera është e vrarë dhe keqe. Ti të gjitha duhesh me i haru për me pajtu njerëz. A është detyra jonë. Por sa e lehtë është kjo kur në qytetin e dikurshëm të ti, tani Petrovci, nuk ikën nga fancat, por shëtitet me mbrojtjen e policisë, pavarësisht se dikur, ky vend ka qenë shtëpia e ti. Qeshi edhe me policë qeshi, për shaka. Hiq ma njerë se dje, më shku në mesin demonstrantëve. Kam dash me ju, për nuk më lanë policia. Dikur skena e Beogradit ka qenë e rëndësishme, jo vetëm për aktorët nga Kosova, por e tërë Jugoslavia. Kulturë më të ndryshme vërejnë aktori, por tani thotë se aktorët e rinë tregojnë sukses në çdo qendër të tyre, dhe mund të shkojnë nga Prishtina në botë. Është krenar për ta, vetëm koha shëron plagët. Në mendoj se do të jetë shumë më mirë. Këtë Evropa do të jetë një federatë, dhe ta shka arë faza të Evropa po bashkohet. Kreolet e Ballkanit është faqe e Petrovcit, të cilën e ka shkruar shumë vite para luftës, por që në fakt parashen gjarjes që më vonë ka ndodhur.